bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit to. Buongiorno. Chiamami. Together, it's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors. Forever free. Sulla scintomena. No, sono tutta un cringe. Vabbè. A te, guys, sto la state giusta, non che mi ingrate la già state giusta, e io mi porto di buon. Ci si può. Poi, non cogliamo tu la lettura, per comunque i mi... Buon, immagino che mi ingrate la state già state giusta, che mi progetti ciò che mi bro, che mi mondurca per 10 minuti a vedere per ringlite. E se mai faccio un po' di clip, ho fatto la stata giusta che mi ha detto vedo molto, student, e vedo vlog a nuke che mi crea, do vescemi, do pay my breakfast with you, mi bacio con you, e finì qua. Veloce, hai piacere. Ndërkoj Eleni u ka veshur. Po, ka bizhame këtu se tani do palasi por outfit për sot, of today. Kështu sepse kam ma gjimnastik në shkollë edhe nuk kam vesh kështu. Po, kurse on tani jam shumë po shumë si më thon, nuk e di. Nuk di çfarë do vesh. On dia kam përgatit këtë felpë me këta tuta, po nuk e di. Sigurisht do vej këtë felpë këto. Edhe ndoshta me këta tuta këto. Tani do qikoj. Është ora 7:35. Unë nga shpia do dalë në orën 7:40. Eleni? Në orën 7:30. 30. Po ti e ke shkollën aty mbrapa edhe del para meje. Unë kam aty me makinë 10 minuta. Deixa me tregu triken se kam vesh poshtë. Oshtë kje? Me motrë të sedzë kemi vesh kë intervista. Oshtë shumë e bukur edhe kam vesh. Sta se që i të bom? Ona, sa më rrëva më lëshë. Dhe të një, si i kime vërë breakfast. Atëherë, jemi më vërte shumë bom, po s'ka gjo. Tanë të s'kemi vërë asë një herë, no. Më vërte, po më vërbon për dje. Po pëse mame nga kanë grejtë në orën 7:27, nuk është fa i onë. Kurse sotë, do hihim bom për vlogun. Edhe këtë vlog do e shikojnë edhe mësus të mija, sepse dinë se unë kam një kanal YouTube. Nuk di po e kanë morë me të mira apo të keshë, po s'ka gjo. Tani do të gjejmë me bërë breakfast. Po, sepse më vërte jemi shumë vonë. Hajtë ti. Atere, para se të fillu me pi qajnë tonë. Teshin kalendari. Antere, me e kafe në mami, se i kam bërë kafe, i kemi bërë kafe. I kemi përgatit edhe kafe, sepse mami është pak i mërështitur me ne. E të ndështë të më këtë kafe,
si me thonë, pajtojni. Jo, ka shumë, që së është të kafe, për është gjo, më vërte më bon nga zemë. Mami, këtë si ishtë të shikuar të bimë. Të duha më vërte shumë, më së përzit me ne. Ne jemi dy angel, si thuat, angel, bë, s'ka gjo. Nuk do të mërzitesh me Stacey dhe Lenin, kuptove? Jeme fakt se ke tre gocë si ne, por le të ishe s'ka po gjo, quindi jeme fakt se ke dy gocë si ne, quindi ma su mërzit kot, me ne. Ok, tani, është data 25 nëntor. Tutun! Ti ke në të qëshirë? Jo. Asun. Duke se mbrenda ka limon sepse kemi lërë dhomët edhe është nuk është shumë i embull. Shpejt se do ikim në shkollë. Ta mbaruan. Eleni po vesh këpucat edhe ndër i vesh sepse jam prap me këta unikornat. Është ora, nisu. O dio, 6:26. Atëherë, deshëm i tregu. Sepse ju e dini qëfar obsesioni kemi ne me parfumat. Kemi marrë këtë parfumin këtu nga Zara. Është me vërtet, vërtet shumë i mirë. Kemi blejt një, dy ditë pare se të t'i këshim për Shqipëri. Shikoni gjatë sa është. E kemi gati në mes. Komunkë, është shumë shumë i mirë. Edhe kjo është shumë i mirë. Edhe kjo. Edhe kjo. Top. 30 kë. A komunkë outfiti jim është kjo. Duket po, këtë tuta këtu, këtë rikën këtu Nike, edhe në flokët akoma nuk i kam kref, po u kam ladja, kujni janë top. Tani, profumin dhe profumin? Dhe të këta unë. Ok, ti do vesh ata? Ok. Qadrën aty, Elen, qadrën aty. Në ke prishur skenën, vabe, s'ka gjë, hajde. Vuela. Ok, tani mërë edhe qantën, e kjo të mbrenda. O, gjupi, se kemi vejtë. Por ne do veshim Teddy. Teddy. Apo jo? Jo. Ok, no, Eleni do veshim North Face. Jo, pse Teddy? Të ngojnë në në shumë. Oshë një kongë me këtë gjupin këto, e kam bërë në TikTok. Ok, hajde. Ja kam dhënë Eleni të gjupin sepse mua nuk më bjerë ma. Dhe unë do vesh këtë gjupin këto. Këtë gjupin këto, se është modeli si kjo, por e ka marrë të bershka. E ka marrë të bershka. Atere, triken se ju ka të reguar Eleni për para. Ata me modet të sedzë. E kemi blejtur këto. Memory Craft Pik AL. Eleni, prit, prit, ishe shumë e bukur. Blenja se është materiali ishim përshin këton, ishim përshin fantastik, nuk e di. Ok, tani e këntik është. Turu, turu, tani do qikojmë Eleni. Se turet, a ne, pritni, do turet, a ne, pritni, do qikojmë bashkë. Eleni, turu shpet edhe hika të e, duna me qiku, shpet. Bye bye. Atere, Eleni hiku. Edhe po, me falë me këni se jenë dupare dhe raftin haftë, po dojnë që afon me trupin tim. Këmë më kërë pritni. Do jam të veshu këpucat, nuk po gjitha ta... Oh, ku amaj? A, këtu. Kam vitu, vabë, tani dojë rrugoj. Këmë më kërë, Eleni sa doli, edhe tani dojë qikoj në të bashkë. Se hikë në shkollë. Dhe shikoni si turet. Tanto edhe paka shumë kohen se më bësh me hika të e njofë. Kuni tani vesh këtë kutën edhe të jetë rëgoj. Vërtet jemi shumë bëhon. Ok, e jemi tani. Kusa ti vesha të tunë. Leni, no, së është takon. Oh, no, është ura shi. Pabe, s'ka gjë. Mas këtë gjahik, no, nuk besoj. Prit mi kje, nuk është të leni sigurishtë, sepse është të shikë patumet. Ure, leni. Nuk për shikoj. Ja ka futë vrapis të tëra. Bë. Okej. Okay. Tani.
tani floka dhe shref pak sepse jam bunë urtisi jam. Maskarinë e kam. E kam në makinë vërtet. Dhe i qupim. Date 53. Haide tiki. Atere, guys, unë sa erda në shpi. Unë sa erda në shpi. Në realta, më karë me mërë babi. Aparatin së të me nxese kisha lonë mbrenda makines, kundi erda forse me mërë. Edhe, si për, akoma nuk kam shikuar qëfar kam bo me hunger, por Eleni është në shpi. Edhe për këtë motivin këto, nuk di që kërisht aparati nuk ju nuk ka filmuar. Po shtura shqip për sëri. Në mëngjes edhe tani është edhe teza si teze si do i shplejo. Stisi me babin kan hike me marrë disa gjera. Unë jam këtu në shtëpi, jam të majtë Beatricën se është të fletë gjumë. Jam të pa disa video këtu në YouTube, morning routine. Detyra për nesër nuk kam, kështu që mund të bëj çfarë duon edhe nuk do të bëj detyra. Është pak e vështirë se nuk na jepin detyra sepse gjithmonë na mushin. Talja, per favore. 2000 years later. Gjithmonë na mushin plotë me detyra, edhe më pëlqen shumë këtë gjë. Spetore li faccio. Tani guys, kam pakuri edhe besoj se do t'ik me hunger disa gjë. Atere, guys, kam përgatitë shumë shtë me materiali. Edhe asë që kështë do. Dhe një do të presim stisi se do të vi në shpi. Edhe gotu. Erdi ora me hikë me fletë gjumë. Quindi kje nga një morning routine ka dalë një daily routine. Ok, quindi vi kemi të reguar këtë ditën tonë kur jemi në shkollë. Edhe tani do hikë me fletë gjumë sepse është ora 11:00. Nesër jemi në shkollë, po desha mi thonë një gjë. Kam mbaruar me në fundë me lexuar librin këto, e mbani me, po. E kam mbaruar me lexu. Tani fillove i tjetër. Po, më falni për umuje, po janë të bërë çantën e shkollës. Kam filluar një libër tjetër. Të bëj çfarë për tani? Për tani, po, është bukur. Edhe me vonë do ju tregoj për çfarë folë. Punë ne tani ju lejme, shpresin se ke video këto. Vi ka pëlqyer apo ka pëlqyer, bëni like, bëni subscribe. Faleminderit për mbështetjen që na jepni çdo ditë, me vërtet. Ju duam shumë. Jemi të folëvash sepse mami me babin me Beatricën janë këtu fletju. Po, sa hikë me fletjum edhe stuna me zgjujt. Ne nesër jemi në shkollë, kemi thonë, quindi ne ju lejmë edhe në shkrim poshtë komentat çfarë video mund bëjmë. Sepse ideat na kanë mbaruar gjitha. Na falni shumë se nuk kemi të bëjmë shumë video në këta ditë sepse kemi shumë detyra, shumë teste. Jemi shumë ndërkuar. Do të bëjmë shumë gjëra. Po. Quindi ne vi puthim të shihemi me videon e radhës, bëni subscribe, si ju kemi thonë, por edhe follow në Instagram. Po. Keni linkun po shumë e rëndësishme edhe Instagrami sepse edhe aty kur nuk bëjmë vlog, hedhim shumë gjëra, magari edhe disa momenta
shkubim të tyre ose ndoshta disa herë ikim edhe në live, quindi ikni na bëni follow. Vi putim, love you so much and bye bye.